Kjo ndeshje shërbeu për të ngritur. Ish ambasadori i organizatën e Kombeve të Bashkuara Gim Nesho gjatë intervistës së mbrëmjes në Channel One ka cilësuar të kompromentuar vizitën e kryeministrit Edi Rama në Beograd. Sipas Neshës, me këtë incident Beogradi ka tentuar të jetë dominues në këtë vizitë, duke synuar të vendosë shqiptarët në një pozitë inferioriteti. Vizita, duke u shtyrë disa herë, sidomos deklarata e fundit e Vučić, që nuk janë përgatitur akoma të aftoja apo jo, e vë pozicionin e qeverisë shqiptare dhe kryeministrit shqiptar në pozicion inferioriteti, sepse në qofse ne vemi në Serbi, ne duhet vemi në të barbarë, ose ne duhet vemi në realizimin e një programi i cili duhet të ekzistojë dhe të jetë i qartë për opinionin publik që ne përse vemi. Serbët kanë dashur të dominojnë këtë agendë. Gjë që tregon që ata nuk kanë asnjë dëshirë që kjo vizitë të bëhet dhe në këtë kuptim mund të kishte një refleksion ndryshe nga udhëheqja shqiptare që a duhet ne të bëjmë këtë vizitë? Ndërkohë që kryeministri serb Aleksandar Vučić ka deklaruar se tani është gati që të presë kryeministrin shqiptar Edi Rama. Megjithatë, në intervistë për një të përditshme serbe, Vučić ka deklaruar se ende nuk ka dëgjuar ndonjë prej zyrtarëve shqiptar të ketë dënuar shfaqjen e një droni me simbolet e Shqipërisë së Madhe, çka çoi në ndezjen e situatës dhe ndërprerjen e ndeshjes. Ne jemi krenarë për faktin që kemi arrestuar sulmuesit dhe huliganët, ndërsa ka nga ata që janë krenarë për flamurin fantazëm, sikur se janë duke e quajtur në intervistat e tyre në lidhje me incidentin. Ata janë duke na thënë se kjo është harta e Shqipërisë së Madhe, por nuk ka qenë ndonjëherë në projektin e tyre kombëtar. Ata deklarojnë se do të dëshironin të bashkoheshin në BE. Në lidhje me hetimet mbi incidentin, Vučić deklaroi se as nuk do të mohoj dhe as nuk do të pranoj se vëllai kryeministrit Edi Rama ishte përfshirë në këtë incident. Por, sipas tij, duhet pritur rezultati i hetimit që është duke u kryer me shumë shpejtësi.